Mes jona shënoi fitore javën e kaluar ndaj Ferizajt dhe kishte nevojë të madhe për 3 pika edhe në ndeshjen me Besën. Ky ekip nuk humbi shumë kohë për t'u hedhur në sulm dhe qysh në minutën e dytë nxorri penalti nga kjo situatë. Nga pika e bardh zgjuajti Emir Agipović dhe Besiana kalojnë e përsi 1-0. Ekipi vendas ka mundur ta dyfishojë përsi në vetë në minutën e 11, por tentimi i Nuredinovićit u ndal nga portieri Mysafir Bytyçi. Në vazhdim të pjesës së parë, loja ishte më e dobët kurse në minutën e 52 Mehmet Agushi nga distanca shënoi golin e dytë për Besianën, duke i dhënë këtij ekipi komoditet të madh për 40 minutat në vazhdim. Në minutat e fundit, mysafirët u ngjallën pak dhe Haxhizeka ka mundur të shënoi nga kjo situatë, por as ai as bashkëlojtarët e tij duket se nuk e kishin ditën dhe Besiana me rezultat 2-0 dhe e përfundoi ndeshjen.